Shumë nderuar kryetare e Kuvendit të Shqipërisë, nderuar Zoti Fizullau, përfaqësuesi i shoqatës, drejtuesi i shoqatës për ndikurve politik, shumë të nderuara familje që keni në historitë tuaja gjurmë të këtij kalvari, kësaj mbijetese. Dashur Alda, të nderuar përfaqësues të pushtetit vendor, kam përgatitur një letër, mirë po u tha aq shumë dhe sidomos mbas interpretimit të mrekullueshëm të dy aktorëve, mendoj që shumë gjëra do t'i reduktoj nga fjala ime. Do t'i përgjigjem shkurt pse ne vendosëm që këtë vit të mbetemi këtu në Porto Palermo. Dhe shumë detaje për punën tonë ne i kemi përmbledhur tek ekspozita ku ka punuar një ekip i madh i autoritetit. U zgjodh Porto Palermo pikërisht sepse në kuadrin e ditës ndërkombëtare të përkujtimit të viktimave, Porto Palermo mblidhte tre histori. Siç tha kryetarja, është historia e të internuarve të kohës pushtimit. Ne gjetëm gjurmë në arkiv që ky vend është përdorur si vend internimi për persona që regjimi fashist nuk i donte, bashkë me shumë vende të tjera që u shpallën si vende internimi. Jo më larg se vjet, kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë me Institutin e Studimeve Mesdhetare të Italisë, kur dy studius erdhën me ne në Tepelen dhe treguan Tepelenin në dy kohë. Dhe aty ato shpërfaqen për masën e madhe të shtypjes politike në kohën e okupacionit, ku rreth 20.000 shqiptar ishin nën masa survejimi, rreth 5.000 ishin të dënuar për arsye politike dhe shumë prej tyre ishin të internuar. Ata kishin ndjekur dhe fatin e antifashistëve shqiptar të shquar në Itali dhe ne kemi tashmë listat që ato kanë rikuperuar nga arkivat italiane, ku emrat të nderuar, sikurse ju përmendët Petro Markon, po dhe shumë të tjerë nga familje të shquara shqiptare, që s'po dua t'i listoj, po natyrisht duhet t'i shkruajmë mirë, që vinin nga rrymat të ndryshme politike të kohës, qoftë komunist, antifashist, qoftë nacionalist, të rrymave të ndryshme, qoftë legalitetit, unë gjendën në kampin e rezistencës antifashiste, por pastaj për fat të keq ju desh të, me qënë se ishin tek rryma e demokracisë dhe pluralizmit, ju desh të ndodheshin përball edhe regjimit të ri komunist, ku dhe familjet e tyre ishin dhe viktimat e para. Kjo ishte historia e parë. Historia e dytë është ajo që ne tashmë e zauruam dhe të ta njohim më mirë edhe nga ekspozita, po këtu unë dua të ndalem me një sens mirënjohje dhe falënderimi dhe përulje për gestin shumë fisnik të 5 mbijetuarve. Nuk është kollaj sot të flasësh, të hapësh, të thuash zemrën, të ndyert asaj traume të fortë që ka përjetuar familjet e tyre. Nuk është vetëm Tepelena ose Porto Palermo që ata tregojnë fati i keq, të ne pothuajse me të gjithë kemi të dokumentuar, është që ata nuk u kursyen edhe për 47 vjet deri sa kanë dalë nga vitet 90. Dhe me thënë, urrëtia ose frika, do thoja, që ka pasur sistemi komunist për familjet e ndarë shqiptare, që kishin një inspirim, ishte kaq e madhe sa ata vërtet izoluan ata dhe nuk ka, do më thënë, fjalë që ta përshkruaj se si ato mundën të mbjetojt. Mua vetëm më vinë ndërmëndje dy fjalë që vinë nga shqiptarë të mdhej, si për shumë atë gjërë që kishtë të poema e Tia Deo, a i thot atë dhe, me fjalë të tjera, për ty e presë në dëshkimin. Mendoj që kjo ka qenë forca e madhe e këtyre familjeve patriota, adetare, që për atë dhe unë ka ndëruar. Një të një, në thot edhe në manetin e ti, në Mitru Shkuteli, ku i shkruan fëmive të mos që shqas, zemra kundër atë dheut, edhe kura i u vret. Unë këtu e gjej, dhe me thënë, forcën e madhe, morale, fisnikërin, edhe përtet jemi shumë largë këtyre vlerave të mëdha që sido që të vi puna, ta duam Shqipërinë dhe të t'japim maksimumin për vendin tonë, për njerëzit, sidomos për shqiptarët. Unë kam një falenderim shumë të madhe dhe për ekipin e IDSSH-s, do ta them, një se forumi këtu është më lartë se kaq, ato kanë punuar, nuk e di ku është Bruna, ku është Migena, ku është Elona, ku është Dori, puna ka qenë shumë e madhe, është mundur të rikuperohet nga mungesa dokumentave, janë rikuperuar emër për emër familjet, personat, historitë e tyre, shkaqet, janë gjërmuar aty ku janë, janë marrë dëshmi të nivelit shkencor,
është bërë një pyetësor i cili është aprovuar në autoritet, tur zoti Gjergji. Neve kemi një drejtim kolegial dhe pyetjet janë përcaktuar që përpara pa u mediatizuar përgjigjet me kusht që me qëllim që ne të kishim dëshmit të pandikuar nga njëra tjetra, sepse dihet një faktor indikimit nga media dhe janë marrë të dëshmi në kohë të qetë. Të gjithë këtë punë ka bërë ky grupi i autoritetit dhe shumë të tjerë që kanë ndihmuar, të cilët unë vërtet dua t'i falenderoj nga zemra sepse mendoj që është një burim shumë i madh përveç arkivës që është gjetur, që do t'i shërbej jo sot, po dhe brezave që vinë, që të marrë një nga dëshmitarët okular të dorës parë këto dëshmi. Përveç falënderimit, unë vërtet ndihem shumë mirë me atë që u thanë tek dëshmia që e thonë edhe të mbijetuarit që solidariteti i popullatës jashtë i kampi ka qenë atij niveli që me gjeste të vogla njerëzore kanë mundur t'i mbajnë lidhjet, sepse siç e thotë ne ato e dinin kush ne ishim, ato e dinin se ç'po ishin dhe janë munduar t'i. Prandaj sot ndihem mirë që kemi këtu pushtetin vendor i cili do ta vazhdojë këtë traditë të solidaritetit dhe me gjeste do ta tregoj këtë. Në emër të autoritetit unë do t'i lutesha shumë pushtetit vendor që të shikojë mundësinë për të vënë një ekspozitë jo shumë të madhe jashtë ose në një vend të përshtatshëm që këto materiale që janë mbledhur dhe të tjera që do mblidhen të mund të bëhen pjesë e narrativës të këtij vendi. Le të jetë ky vend një vend prosperiteti, le të jetë një vend turistësh, le të jetë një vend koncertesh dhe gëzimesh, po le të mos e harrojmë edhe këtë, sepse është pjesë, nuk është thjesht një kujtesë personale këtyre familjarëve, por është pjesë e kujtesës kolektive tonë, të cilën ne vetëm duke pranuar, duke treguar, duke munduar të zhbëjmë ato pasoja, mund të mos e përsërisim më. Me këto t'ja ulë fjalën juve. Faleminderit juve dhe sidomos do ta them, ndihem vërtet e frymzuar nga fjala që mbajti kryetaria e kuvendit. Me kalimin e viteve që unë bëj këtë punë, kam dëshmuar një ndërgjegjësi në rritje të klasës politike, po sot më thënë u ndodha vërtet mirë që gjithë zërat e të përndjekurve dhe puna jone e përditshme që bëjmë ka pasur vëmendjen e dur, po ngjall interesin e dur dhe pash një qasje që vjen nga zemra, jo vetëm nga politika ose nga truri. Faleminderit. Le shpresojmë të jemi bashkë për të bërë.